Zoti Kryeministre, kam dy pyetje. Ju e keni dhënë qëndrimin sa i përket ndikimit të faktorit ndërkombëtar në proceset e tilla, siç është çështja e reformës zgjedhore. Por Partia Socialiste e dha një përgjigje të prerë se marrveshja me PD nuk preket pas takimit që Taulan Balla ka pasur me ambasadoren Jurikim. A mund quhet kjo një tjetër ndërhyrje nga faktori ndërkombëtar? Dhe pyetja e dytë lidhet me një tjetër çështje në fakt, duke qenë se fundi i vitit 2019 dhe fillimi i vitit 2020 kanë qenë sfiduese për Shqipërinë për shkak të dy fatkeqësive, por edhe një test, nëse mund ta quajmë kështu, edhe për kabinetin qeveritar. A ka pasur zoti kryeministër nga ata ministrat të cilët kanë ngelur në klas ose kanë qenë të dalluar në përballimin e këtyre dy fatkeqësive dhe a do të reflektohet kjo në ndryshime në qeveri? Faleminderit. Që marrveshja nuk preket, e kemi thënë që ditën e parë dhe përsëris do unë sot dhe do themi deri në fund. Dhe për mua prekja e marrveshjes është diçka materiale, nuk është diçka interpretative. Të më thonë cilën pikë të marrveshjes ne prekim duke hapur listat. Kaq. A, nëse pastaj mendohet që marrveshja është një arsye që ne të mos bëjmë asgjë tjetër, dhe e thash për të aritmetikës, kjo nuk është çështje aritmetike, kam thënë ditën e parë. Për të aritmetikës, që edhe ajo sot që flasim nuk është në favorin tonë, po të ishte se ne nuk do kishim interes që të jepni më shumë fuqi për qytetarin shqiptar. Ndërsa për sa i përket çështjeve të provimeve, provimet janë në proces në kornizën e autonomisë universiteteve. Unë nuk ndërhyj në provime kush ngel, kush kalon.